Qysh e sheh ti dasmën tone me njerin e zemrës? Dasmën time? Po, qysh e paramenon edhe qysh e sheh ose qysh kishe pas dëshirë ti me bo? Për shembull me këngëtar ose Ta them drejtën. Ose diçka. Qysh përafërsisht? Dasmën time e shof një javë ditë dasëm tradicionale. Qysh i bojmë na atje? Dhe pasi ta kryejmë atë natën e madhe gjigande fare, të dyja fise gjithë bashkë, fuqishëm, më shkurta. Se po kesh? Asgjë. Harrova që jam me fundu sot. Dhe siç po thoja, Tamam. Dhe siç po thoja, Ti kish hap gut. po jo me kisha vendos duar. Apo më qetë fotografia ju, dhe thaj ma qikërë, le të më rrot. Po shpejt e ka vërejtë. Kryesorja kamerat janë nga sipër, Si ngri e perë të të bënjere, i shkoj roletnat. Si jam unë për fustane e funde. Pasi ta bëja dasmën tradicionale fare, Vëlla e poshtë tradicionale, unë e poshtë të oblici me herë. Bash si salmon, vëlla. E, pas tradicionales, Moj mos më turpro tani. O pilaf. Dhe siç po thoja, pas tradicionales, nata kryesore e fundin janë 700 persona të këtë. Që të fotografi tradicionale, më. Libër tradicionale, si pas vendit edhe ku vendi. Pastaj ka fiksim, pasi të mbarojnë. Sa se më sa e poshtë babarokën. Që e vendi këtë dhe dy të shuruar. E, kam vesh bokse. S'ke pa që? Jo, la diçka, zishish, apo çka se di. Bokse. Bile dhe një bistek. Po. Edhe një bistek me një rrusë të kajtër për mësysh. Jo. Se do e besoj si kur vërtet bëj shkurt. Edhe sa kam qesh. E nervoz? Po bulam. Ama e ka fiksim, shkurt. Kohën dhe vetë. Apo nuk di. O, Benita. Pasi mbarojnë tradicionale me çdo gjë, pas një jave. Ja, mirë. Dua një ditë, gjithë ditën, gjithë natën në javë, vetëm njerëzit më tanë. Ama se ka pas për çka po mendon ti? Kujdes mikrofonin. Inshallah. Familjarë më tanë, Jo. shoqëria më Nuk më tha ku gjë, ma me sa në gjë unë, se ka pas. Pjesë që soj dyzishës? Si e ka pas, si se ka pas, shumë njëjtë. E di, Kisha shty njërë në ujë mes natës. Me dje kohë. që që e ku. Unë këtu çfarë bëj imagjinati. Shumë qefi kam dasmë. Të jam të që para më një dasëm, tone personale? Që të forë? Që të forë? Atje krejt i bojnë që ashtu. I bojnë bajgit mira. Ama se di pse kam qef natën kryesore të fundit, ta kem në fushë të hapur, të shtroj binën, të ngrej tendat, edhe të jenë ata që e pjekin mishin kështu aty për aty. Shkurtaj. Po ideali është vendi. Unë e darsëm s'u bos kur. Pse? Se jes edhe i në ndalu që të. Vaj. Ajo është Se unë boba ka desh mua pak u dasëm, unë kom thomë ju. Edhe egoja jam që Okej. Pa ajo gjë më e bukur E di po unë e vetë jam konë që s'kum dosh baba më më një. Varet prindin. Edhe kom rajt në ashtë në momente. Frizin e kom pas thot kur më konë i vogël. I vogël për 18 vjet. E kom rajt që kom pas rrogën 6000 franga, veç për mos miri pare. Bravo. Të lumë për zotin. Këto se vetë kom desh me e kriju. Bravo. Edhe kur ti jesh down, krijon. Po, e vërtet. Çdo miliarder e ka kontën personal është 10.000 franga. Veç për me ndje që s'ka. Që s'ka, që të krijoj më shumë. Po. Si kur ti jesh tani hem në comfort zone, unë se dua atë pjesë. Comfort zone është dështim. Edhe unë ashtu funksionoj. Kështu që Shumë mirë. Bravo. Faleminderit. Edhe darsë, kom thonë vetë. Nashta tash na i darsë Po me s'ka, dytë, më nuk mi di. kanë marrë, mos mi kesh Kush marrë i ti ndoshta kanë, për derisa kush i bëj ka kanë, shpesh. po. Po. A më she, vjen momenti. Kam një dyshim të dy. Mu darsë me kom pas qef, valla me bon. Po s'do na tregojnë tash in prime çdo moment tonin. Apo mi ke marrë ti cigaret. Eksakt. Nuk ti as nuk i pas. Se keq edhe ti nga pak qef me ungus, apo shkurta. Se ndonjëherë nga ai që se pret ta bën. Na, nuk s'kom filluar lojën. Nuk s'kom filluar lojën. Kur ta filloj, po thua? Pasha zotin. S'është e mërzitëm shumë, po ideja që më prish planin në Terezës. Jo. O, gjynah. Nuk po s'isha në kur. O, ama ama t'i nxej, ama t'i nxej durt. Ama t'i nxej durt. Krymyll, ama i durt. A? A? Ama mëri durt. Ama mëri durt. Ti Beni si do kishe dashur fejesën tënde dhe dasmën tënde? Sot. Rita po të vetë Alba. Qërë sa sa po të këshyrë. Komplimentoje. Si do kishe dashur fejesën Për... Sa sa bje këshyrë, po menën se ka këtu. A, ka ki menën? Madhështore. Këto në i përgatit. Jo, na di që kisha menu. Allume, a? A di që kisha menu. Veç fustani ku me kam. Unë e kisha menu diçka, ë, Gobenit. po madhështur okej, po kisha bo diçka afër plazhës, okej? Ë, Kisha bo me një tematik, kisha bo lojra, kisha pas qef ju si kur tradicionale të na. Është pjesa jem tash. Ë, edhe kisha pas qef një film me kriju sikur Netflix për dy persona që flasin, që janë njoftu, që shtek, me bo, me met diçka, u kupton. Edhe te pjesa darsës kisha pas qef, ë, mu konë një komunitet veç familjar, edhe ë, me karika, me sene, diçka thjesht, po është madhështore, në thjeshtësi. Ku është avangard? Ë, bo gat. Kisha marrë kongën e Benitës. Amo, te pjesa filmit isha fokusu tepër, se e di si që aja me si kujtim, e kisha bo dyshime zerime, me fol, me çiftin, dhe më thonë, me kriju diçka interesant dhe me edhe me pas mi me personin një met që ai sen. A kishe shti fëmijët si pjesë e filmit? Po, mëra? Po ti shku ta Absolutisht. dasmën? A di ku mu më dhimet? Në fesë teme, se s'kum bo martesë kor. Fesë teme, shoki, një ndër shokët e mi më ngusht, që nuk është më shok, ka pas me ardhë me në qëzu. Se di, unë kam qef... Në moment fundit s'ka Sa ardhë me dhe ka... Se? Veç për i Italia. Ai vene aty ku është si me ujë, Edhe si kum, asi. kum thonë, ok, jeta është kështu edhe u pa ta mërzit mo s'un gjojsha. As telefon, tan, tan. Edhe me kushtet që unë se s'kum pranu baba. Unë e kom thonë, ma bone të nëna. Unë e vetë. S'ko pas 17 vjet, 18, ja, 18 vjet, 19 fejës. S'ko pas sante. Amo, knaqësinë e kom pas. Liria është në tru. Sa dush bllokoj veten, unë në burg më konë, e di që jam i lirë këtu. E kam lirinë këtu, këtë e shumë ndryshe, me lule e shumë këtë. Ai i Amazon Jeff Bezos. Kja, do të më mindseti. Ai e ka bën Venecia, u Shumë e bën vërtetë. gjithë Venecia me gjithë vip pa gjithë artistët, gjithë bizneset, gjithë politikanët. A? Kishe shku për atë. Qysh? Jo, dhe. Venecia, ka një lloj A di kush u konë? që shoh filmin në ujë. Ku që mos i kom fol? Jo, mërë me as telefon s'ka pas, i kam pas, po kjo kom 2012 në lamë. Kosova apo Zvicër? Jo, mërë Zvicër. E tani? Tani së ne kom i qëzu dhe u konë një ndër shokët e me për para që bësha muzikë, që u mersha kishe me muzikë, s'ka pas ardhë. Ai ka pasur me qëzu, o mos i foli pja ditë. A mos çka ke po kush ka qezu? S'ka një qëzu kërkosh. Ka ja. Ka një një qëzim shtu me iPhone 3, as se di që e në konë veç Zhiploja.